Shtimi i virozave testinës ka rritur dhe interesin për aplikimin e vaksinës së gripit. Kryesisht më të prekur prej tyre janë moshat e treta, të sëmurët kronik si dhe moshat pediatrike, ndaj vaksinimi e shihet si një nga mënyrat më të mira për t'i kaluar lehtë këto viroza. Mjekja epidemiologe Merita Kroi thotë se vaksinimi është kryer në një përqindje më të lartë nga sa ishte parashikuar. Për vaksinën e gripit interesi ka qenë shumë i madh. Këtë vit, në këtë sezon, erdhi tamam në kohë, sepse në datën 16 tetor vaksina filloi të aplikoheshe. Para ardhjes të vaksinës, njerëzit ishin të interesuar, mjekët e familjes kishin bërë parashikimin një plan, më thënë, sa vaksina duheshin, dhe them që ne jemi shumë mirë me vaksinën e gripit, vazhdon, interesi është i madh. Kemi, më thënë, qendra shëndetësore që kanë dalë deri tashim mbi 98%, dhe më thënë, kanë arritur aplikimi i parashikimit që kishin. Kroi shton se njëkohësisht me vaksinën e gripit, aplikohet dhe ajo e COVID-19. Veçanta e kësaj radhe të vaksinës të gripit është që mund të aplikohet edhe vaksina e COVID-it. Dhe më thënë, në të njëtën ditë, sepse dhe vaksina e COVID-it do bëhet si vaksina e gripit e përvitshme dhe sezonale. Gjatë kësaj periudhe ka pasur raste të shtuara të infektimit me COVID-19 të konstatuara pas kryerjes së testit të shpejtë, duke mos përjashtuar dhe moshat pediatrike, ndaj këshillohet të tregohet kujdes e të mos shmangen vizitat tek mjeku i familjes.